Një temë që diskutohet shpesh, mbase jo publikisht, po që diskutohet shpesh kështu mes njerëzve, janë puthjet në publik. Puthjet që i bëjnë çiftet në hapësira të jashtme, në për kafeteri, në për porçe, rrugëve dhe në hapësira të tjera, që ne në vendet në vendin tonë mbase nuk i shohim shumë shpesh, siç i shohim në vendet e jashtme. Kjo është pyetja. Puthjet në publik, puthjet e një çifti në publik. A duhet një çift që të puthet në publik me puthje më pasionante? Po apo jo? Përmëngjes. Po apo jo puthjet pasionante në publik? E gjë normale, po. Po se shkon dita më mirë. Jo. Pse? Sepse më ka interesant, unë për më nëmë kam unë, edhe po që punë në nga të kojnë në prishje, ma së në matë. Jo. Pse jo? Jo. Jo, së mduke në interesat, vëlla më dhe në bajat. Po, a sështë të thonë, mi u dok interesant ty mu ose tjetërit. Për shambull, kur të vjen me puth partnerim, pëse mos me puth edhe nëse je në publik? Ja, betë, që bajat atë të në halarët bajat për me puth. Bajat, bajat, për shëndes. Në shbar bajati? A e mban mend një qëfë që është dënu me një gjopë në 100 euro, më doket kanë qenë për një puthje kështu pasionante në publik. Ka pas ndodhë një verë të na. Po ti? Qatë një e shpozë dhe ka dashni, ba më pas nga publik kanë shpeja ku është një që qaj mire është të dashë me një zemës. Po, apo jo? Pesaj se po, se me një puthje e epi kune një respekt, a jo tash me vazhdo me puth një minut, me vazhdo të më thonë puthje të gatë. E sa? Po një puthje, një prekje, dëvon busje dhe kërri ma veti, ma shumë jo. Po që është mërë jo, po ku e më konë e ri, me konë 500 vetë, ja fej shagunën të rëve. Faleminderit. Po. Mirë, a ka ndo një vend që për shambull me ndonë është i pa për shtatë shumë për me u puth një qiftë në publik? Ku ki mundësi? Ku të mundësh, po the grunë, burën. Sigurisht, të dashur, të dashur. Po, shumica po thoi për pu edhe po thon për pu. Leti që a thot shumica. Veqe me te prushëm, jemi te prushëm. Sa po së më duke pasioni, qanë të pasioni, tani, më në ndo ma shumë. Puthje pasionante në publik janë pro 69% e dëgjuesve, ndërkaq për puthje pasionante në publik janë kundër 23% e dëgjuesve. Kështu që fitojnë puthjet pasionante në publik, normalisht të kontrollume, të moderume në disa hapësira të cilat edhe është e pranueshme.